nuk më merr mendja që kjo është një vrasje e cila vjen nga si vetë gjyqësi për ndonjë rast të kaluar, edhe nëse ka qelluar viktima me armë dikun. Sepse kjo është një vrasje e cila kushton jashtëzakonisht shumë. Për mos thënë që vetëm makina Kalashnikovit, arma që është përdorur dhe çdo gjë tjetër shërbim mbështets, ju më them ja vetëm këto pa patur një dije se sa ka qenë pagesa e kësaj vrasje, kushtojnë 15-20.000 euro. Pra, një njeri vetëm që ndërton një automjet për të kryer vrasje, arma, silenciatori, mënyra dhe çdo gjë tjetër, edhe pagesa është një vrasje shumë e shtrenjtë. Për të qenë kjo një histori vetgjyqësie. Nuk mund të jetë një histori vetgjyqësie, sepse historitë e vetgjyqësisë janë me atë që del përpara, e qëllon, e godet, e ndonjë mënyrë tjetër. Kjo është